Ky emision mbështetet nga Bira Pea, Pro Credit Bank, Eurokoha, Alba Ceramica, Bini, Girafa 50 dhe Perutnina Ptuj. Përfundimisht sot, gati 3 muaj pas mbajtjes së zgjedhjeve parlamentare, u votua për kryetarin dhe kryesin e kuvendit të Kosovës, zoti Kadri Veseli, kandidati i PAN-it pas koalicionit edhe me AKR-n tashmë, ka marrë 62 vota për dhe 52 kundër, kurse është caktuar edhe seansa e radhës, ajo për mandatarin tashmë të qeverisë, zotin Ramush Haradinaj, pas mandatimit të tij nga presidenti zoti Hashim Thaçi. Cila ishte rjedha e seancës së sotme dhe çka mund të presim nga seanca e çtunës dhe qeveria e re e Kosovës nëse çtunën ose eventualisht të dielën nëse zgjat do të marr votat e mjaftueshme. Do të flasim sot me përfaqësuesit e katër subjekteve politike, zotja Zonja Zevahira Izmaku nga PDK, mirëserdhët. Mirësegjetëm. Zoti Rasim Selmadnaj nga AK, mirëserdhët për ju. Faleminderit për ftesën. Nga LDK sonte zoti Arben Gashi, mirëserdhët. Mirëserdhët. Dhe zoti Sami Kurteshi nga Lëvizja Vendosi, mirëserdhët. Faleminderit për ftesën. Do të shikojmë edhe një herë për mbledhjen nga seanca sot me Kuvendit të Kosovës, të realizuar nga reporterja Valmira Saraçi Saçiu dhe do të kthehemi me bisedën në studio. Në vazhdimin e 7 seancës së nisur me 3 gusht, Kadri Veseli ka arritur të zgjidhet kryetari i kuvendit. Faleminderit urime 7 shtatorit, dita e kushtetutës. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Votat e panit, minoriteteve serbe, jo serbe dhe 3 votat AKR-s i asiguruan atij gjithsej 62 vota, atë sa të arri pozitën. Për kanë votue 62 delegat. Urime, kundra kanë votue 52 delegat. Por kjo arriti të bëhej vetëm në orët e pasdites, me që seanca e thirrur për orën 11 u shty për orën 14, në mungesë të atyre që e thirrën seancën. Në orën 14 të parët në sallë erdhën liderët nga PAN-i bashkë me deputetet e tyre, e më pas u shfaq edhe lista serbe. Pavonuar nisën procedurat për zgjedhjen e kryetarit. Thuaj se të gjitha votat e deputetve të pranishëm i morën 3 nën kryetaret e kuvendit, Gjavit Haliti, Aida Dërguti e Kujtim Shala, por jo kaq lehtësisht shkoi edhe me zgjedhjen e minoriteteve. Zgjedhja e Slavko Simicit e Myfer Ashenikut u bë vetëm në herën e tretë, me që nuk arinin të mbledhin 61 vota. Njerëz do të votojmë. Unë nuk po kuptojmë se s'po votojnë njerëzit. Unë vetë i pari harova që mi vetë vendosjes dhe nuk doshtë me votu. Për zgjedhjen e tyre abstenonin vetëvendosje dhe LDK Alternativa, derisa 3 deputetët minoritar votonin kundër, derisa pas 15 minutash pauze konsultave me liderët politik, qëndrimi i Veton Berishës dhe Temarifit ndryshoi. Tek pas zgjedhjes së tyre, Kadri Veseli arriti të ulej në karrigën e kryetarit për fjalimin e tij, nuk e dëgjuan vetëvendosje e LDK-ja që lëshuan sallën. Bashkë me ta doli edhe korapsi i diu që të mërkurën dhe dorëheqje nga AKR-ja. Çështjet që kanë rënduar situatën politike në dy vitet e fundit, si çështja e shënimit të kufive, përmirësimi i raporteve me fshinjet dhe rregullimet e brendshme administrative i komunave në Kosovë në vendin tonë, nuk janë çështje as e dëshirave, as synime vetëm elektorale të një partijet të saktuar, as nuk mund të zgjedh ato vetëm një apo dy parti. Ato janë çështje shtetërore që lidhen drejt për drejt me të ardhmen sovrane dhe multietnike të këtij vendi dhe jetën e qytetarëve tanë. Ai ka përmendur 5 pika që janë jetike për funksionimin normal të shtetit. Të kemi qëndrim unik për implementimin e reforma që mësojnë zhvillim ekonomik dhe punësim. Të kemi qëndrim unik në implementimin e reforma në arsim dhe shëndetësi. Të kemi qëndrim unik për krijimin e ushtrisë së Kosovës. Të kemi qëndrim unik në implementimin e kriterëve për liberalizimin e vizave. Të kemi qëndrim unik për agjendën tonë të integrimit euroatlantik dhe edhe për dialogun me shtetin fqinë dhe Republikën e Serbisë.
Pas zgjedhjes së kryetarit, një seancë tjetër pritet të mbahet të shtunën për zgjedhjen e qeverisë së re, ku mandatar është Ramush Haradinaj. Zonja Izmagu, pas vazhdimit 7 ose vazhdimit 6 seancës së 7, u arrit të sigurohen votat e mjaftueshme për zotin Kadri Veseli për kryetar të kuvendit. Si vlerësoni këtë që ndodhi sot? Mendoj që fillimisht është një ambient shumë më i relaksuar për gjithë qytetarët e vendit, por shihet që po besoj që në pamjet parë dhe në mesin ton duket një ambient shumë më i relaksuar. Krejt në fund qytetarët e vendit e kanë dashur dhe kanë merituar me pas një zgjidhje të këtij ngërçi, pra ka luajtur disa muaj kur Kosova mbeti pa institucione, është faza e parë kur ne fillojmë me bash bllokimin e institucioneve. Sot konstituimi i kuvendit, votimi dhe zgjedhja e kryetarit të kuvendit bashkë me nën kryetar, po ashtu edhe mandatimi nga ana e presidentit për zotin Haradinaj si kryeministër i vendit, konsiderojnë se janë dy elemente që kanë qenë të shumë pritura për qytetarët e vendit, për edhe gjithë organizmave kombëtare dhe ndërkombëtare të vendit. Është moment pozitiv, mendoj se ka pas më në fund një reflektim të mbarë, edhe kjo ka shumë më duhet edhe më herët mos kish pas nga ana e subjekteve tjera një bllokadë, po ndoshta edhe një presion shumë të madh ndaj deputetëve. Kështu që më vjen mirë që e shohë përsërit në këtë skenë, për kolegë që së arritër me po fjallin e kryetarit kuvendit, dhe një kosisht nuk arrita mi ta kushtë që pëjurë e dhe këta pas gjithën, sepse besoj që është hapi par drejt punëve të mdoja që kemi për të bo, sepse kemi lanë shumë punë në gjysmë dhe Kosova nuk ka luks që të pret tutje. Pra, urime për gjithë dhe do të hymë në një fazë të re për zhvillim të vendit dhe arritjen e objektiva të cilat ja kemi saktu vetit si subjekte politike, mendoj që duhet marrim përgjegjësi sa ne si pozitë, po aq edhe opozita. Pra, ta shohim në fund rolin e vetë që duhet me pa një shtet demokratik, sepse shpesh herë është përkthy gabimisht në vendin tonë. Zoti Selmanaj, të shtunën do të përfundoj edhe me mandatarin për kryeministër, që është nga subjekti juaj politik? Po, tashmë dihet që të shtunën do të mohat seanca ku pritet me u votu qeveria, që do ta pritet zoti Ramush Haradinaj, por desha të them që kjo vanesë që ka ndodhur në krijimin e institucioneve, unë kisha pas me kërku një falje publike, pse ka ndodhur kjo, sepse e di që të qytetarët ka kriju edhe nervozë dhe shqetësim, po atë ne si njerëz të zgjedhur mirë, po zgjedhjet e një më që shuaj kanë prodhu këtë rezultat, dhe kishte shumë sfida për marrë dita sot më mirë, po mendoj se është ngjarje e mirë, sepse u zgjedh sot krye parlamentari dhe institucionet e tjera të kuvendit dhe u hap rruga për me u formu të mënë qeveria e Republikës së Kosovës. Kështu që na presin sfida të përbashkëta dhe pozitën dhe opozitën, mirë po ne jemi njerëz zgjedhë dhe duhet të përballemi me gjithë ato që realisht janë tema në interes të qytetarëve të vendit tonë. Zoti Kurteshi, lëvizjeve të vendosje po ashtu edhe LDK-ja dhe Alternativa i rezistuan zgjedhjes së zotit Veseli gjatë këtyre seancave, pra nga 3 gushti, dhe sot me rastin e fjalimit të tij, që dyja subjektet politike dolën jashtë kuvendit Kosovës. Pse? No, lëvizja vetëvendosje ka qenë konsekuente për i fillimit, do të është deklaru që nuk është për personalitetin e Kadri Veselit në kryet kuvendit. Nuk ka kur gjo. Se i përket asaj që relaksimi ka orë të është, vërtet mendoj se është pak devijimi fjallëve. Seancat janë majtë pej 3 gushtit. Ku është kërkon se ka pengu e njëjta procedur ka mujtë mundjek me 3 gusht. Si kur të shimë votat? Nese, ajo, tash krye fjale e vitit ka me qenë numrat. Këta i kanë marë krye fjallën, mirë që i kanë marë krye fjallën, më sashtë e krye fjallën. Jo rasisht e përdora votat për mështë të numrat? Jo, numrat ka qenë krye fjallën e vitit. Tash për flasin për kalzusin. Po, për kalzusin tani flasin masa nej, dhe kjo procedur ka mujtë mundjek me 3 gusht. Edhe seancat janë mbajt, dhe krejt qytetarët e kanë pa kush e ka zvarrit këtë qështje. Kjo ka qenë hapër, dhe më thonë edhe thonë, në vërdet, disa hero për sërit, që është shumë e keqë, dhe më thonë, se ka një relaksim, unë mendoj se s'ka pas ndo një ngurrim, nuk ka pas ndo një tendosje tjarë zakonshme. Që s'ka pas për mendoj... të tendosun? Ata? Po ai, ata e kanë pas problemin, këto janë procedura në një
vend demokratik që do duhet me qenë në mënyrë të rregullt. I kanë, si kanë, dhe më këto bisedime bëhen gjithkohë në botë. Nuk është vendi, vetëm që s'ka pas nevojë, dhe më thonë, me zvarrit, me gënyje, vim sot, zvim nesër, vim. Edhe përpjekja për nxjerrjen e veprimeve politike institucionale nga institucionet në për takime para politike, kjo nuk ka qenë nevojshme. Nuk i kemi, nuk vim, sot edhe fund. Po jo, dhe më thonë me atë, e bojmë jo 10 ditë, jo 14 ditë, jo se bojmë jo, e bojmë jo. Zatë, e arritën sëllimin. Kjo është procedura e regullt. Qka ka të keqe? Edhe prandaj nxjerrin njerëz në votim me votu për, kundër ose me abstenu. Sot nuk kanë gjo, kur gjo, tjetër përveç asaj që kishte menxha me 3 gusht, apo me 4 gusht, apo me 5 gusht. Ky është problemi, dhe më thonë, unë mendoj se relaksim nuk ka. Ne e dëgjum edhe fjalimin e Zotit Veseli, nuk e di, program nuk ka, program qeveritar nuk ka, këte e tha edhe Zotit Haradinaj. Jo, e tha edhe Zotit Haradinaj, ne do të shofim, me gjate janë 22, 3, 4 subjekte bashkë, është e panatyrshme mujtë me bo një program qeveritar për një kohë atë shkurt, është problematike, po vinë këto procedurat, vjen e shtuna, po e djela, po e hona, kur ka mu majtë edhe seancat tjetër, edhe aty ka mu kry një procedur, që është krejtë zakonshme, edhe e shofim që do të rrjedhim, po unë nuk mendoj se ka ndo një relaksim të jarë zakonshme, se do mas me rrjedhat e fundit që po i shofim këtë ditë. Zoti Gashi, pra nuk qëndruat në kuvend për ta dëgjuar fjalimin e parë të kryetarit zgjedhur të kuvendit? Po unë thash edhe mbas daljes së LDK-s nga salla, që është një vëpim sporadik i LDK-s. Nuk kishim marrë vesh më herët? Nuk kishim një vendim të prerë në mbledhje të grupit, por ngjarjet zhvillohen në kuvend. Edhe aty pat propozime në grup që dalim sepse është e panevojshme me diskutim, me ndëgjuar një fjalim të kryetarit të zgjedhur kuvendit për shkak të veprimeve politike dhe cilësisë politike që ka pas në mandatin e kaluar si kryetar kuvendit dhe si partner i koalicionit me LDK-n dhe për përshmërit që janë të njëjta për sjelljen e tij. Pra, këto janë kanë qenë arsyet pse u bën një gest politik. Pastaj për veprimet e ardhshme normalisht do të merret çdo vendim merret në bazë të situatave të cilat krijohen. Por mendoj se elementi kryesor i cili u dëshmu sot është brishtësia e këtij koalicioni. Brishtësia nën kupton në fuqinë vendimtarëse këti koalicioni dhe fuqia relative këti koalicioni është jashtëzakonisht e ultë. Ne pamë sot që prokurorët në kuvendit votuan 62 deputet. U maksimalizu vota e koalicionit të 22-3-4 partive dhe vota maksimale tyre është 62. Nëse hipotetikisht Zoti Pacolli do të shkonte në qeveri ashtu si që pritet, atëherë do të binin 61 deputet. Me 61 deputet është e pamundur me qeverisë. Do thotë që ata 61 deputet duhet jenë non-stop në salë. Nëse LDK-ja dhe vetëvendosja vendosin që të bojnë opozit të fort, atëherë do tjetë e pamundur për këtë koalicion me qeverisë. Pse? Sepse çdo vendimi cilin nxjerrët në kuvend, po flasë për vendimet thjeshta, duhet të marrin pjesë në procesin e votimit të paktën 61 deputet. Në qofë se ne nuk marrin pjesë. Shpesh arsytimi që edhe me 57 deputet ka kaluar në edhe ligjet. Ka qenë kohë tjera. Ka qenë kohë tjera ku edhe vetëvendosja edhe LDK-ja, momentet saktuara kanë qenë ma konstruktive dhe kanë dosht me ndihmu. Tash jemi një fazë tjetër. Tash do ndihmoni ma. Nuk ka arsye pse me ndihmu. E kanë marrë përgjegjësinë me qeverisë, donë me qeverisë, letë qeverisin, letë i bojnë 61 deputet në salë, letë i mbojnë deputet të vetë, non-stop në salë dhe letë votojnë këta. Ne kemi qëndrime tona dhe normalisht ne do të vlerësojmë si mbas se cilës pikë të randit ditës, por opozita do tjetë shumë e fort. Opozita është jashtëzakonisht e fort. Me një LDK në opozit dhe me një vetë vendosin opozit, me një forcë politike ka së madhe, për balë një bërshësit një koalicioni të PDK-s, AK-s, Nismas, Lisa Serbe, komunitetet tjera, partive tjera, cilat në total bojnë 61 ose 62 deputet, është shumë e fështirë me qeverisë. Pra, kjo sot të regoj se sa është i brisht kjo koalicion dhe shfar sfida është do të përbalëm të ardhmen. Të gjitha temat cilat Zoti Veseli i përmeni aty, janë temat cilat kjo koalicion asë nuk mundet me i diskutu. Sepse janë temat që diskutojnë me 2/3. E 2/3 janë 80 deputet.
për me mrejt edhe që një duen edhe 20 deputet. Në që është e pa mundur ta me diskutua të tema, nëse nuk e kanë përkrojën ton politike, të letër kësë vëtë e vëtë vendosjes. Dhe një element tjetër që mund bërë përshqipje... Dhe ju vjësani blokë që dhëtë votoni kundër, pavarësisht temave? Me që na e prezentove dhe diskutimin e Zotit Veseli, këtu që mboni përshqipje jashtëzakonisht madhe dhe negative, tha ne do të merim edhe me reorganizimin administrativ të Kosovës. Shka në kupton? Reorganizimin e bërshëm administrativ. E shikimi kufive të komunave, nuk di që ka në iniciativë tjilë. E di që është në proces qështja asociacionit komuna me shumicebe, po e nuk ka të bëjmë e reorganizim administrativ. Ka të bëjmë disa kompetenca për asociacionit komunave, por jo me reorganizim kufive të komunave. Shushë këtu kemi problemet cilat nëse Zoti Veseli ka qitë vetëm si tokë fjallsh, apo jënë objektiva politike, të arritur anë marveshe në koalicionit me listën serbe, kjo është problem jashtëzakonisht i madh. Do të thonë ja Izmagu, në këtë rrethon apo do që na presin sfidat ndoja dhe LDK-ja bashkë me vetvendosjen do të bëjnë një opozit fort. Diçka është e re, do të thon, po më vjen çudi që po fletën shumë kolegu Jem Arbeni, sepse unë nuk e di që kanë vendosur diçka të përbashkët, do të thon, u pa që edhe në momentet e fundit, tentativat e fundit për me arritë një marrëveshje nuk patën sukses. Unë jam shumë e sigurt si deputete që i kum pa dy mandatet e kaluara që aq larg janë, domethënë, veprimet e dy subjekteve politike që tani janë në opozitë, nuk pres që ka me pas një bashkëpunim, sepse i ndajnë gjëra shumë jashtëzakonisht të skajshme, domethënë, bashkim, ka pas e dina shumë mirë çfarë kundërshtime, ka pas edhe çfarë dhune, ka pas ndaj ish-kriminalistit Mustafa prej antarëve të vetëvendosjes, edhe kështu që në këtë drejtim u pa që s'ka pas mundësi më relaksu, edhe fjallën që e përdora, mendova që do të jetë e mirë së ardhme, sepse unë kom pa një diskurs të rritë e vetëvendosja dhe janisa me besu që vetëvendosja ka me kuptu rolin e vërtit për çka është në institucione. Ndërsa befasia ime ka qenë sot kur e pash fotografinë e tërheqjes e Lidhjes Demokratike prej sallës, momentin kur vetëvendosja u largu, pra o pash që s'ka qenë e koordinume, mirë po konsideroj që ndoshta ka qenë vetëm një veprim, sepse tu e njoh si është një parti socialiste. Unë e besoj që LDK-ja do të qendron edhe do të rrim. Do të vendosin kur ka dalë nga salla. E kanë ndjekmi, po siç e tha zoti Gashi, ka qenë simbolik politike, ka qenë një simbolik. Ndërsa aspekti që e përmend Albini është përkeqardhje, domethënë prej tash e tërheq vërejtjen që LDK-ja nuk do të merr pjesë në veprime dhe në votime që kanë interes shtetëror. Unë këtë nuk e besoj. Unë e di që partitë socialiste veprojnë në mënyrë me bindje për në konsiderat pozitive për veprime ndaj shtetit, ndërsa po ashtu shpresoj që këtë herë të jetë një legislativ i cili nuk ka me qenë imazhi i keq vendit në botë, pra larg Molotovit, larg gazit të sjellës, do të kena veprime që janë në interes shtetit, votime të cilat janë shumë të rëndësishme dhe shumë vështira, ku në pres një konstruktivitet edhe pres që cilat ka pas, për shembull, sigurisht që edhe një herë do të jetë një temë të të vendose tema e demarkacionit, sepse ne nuk mund të lëvizim përpara pa i tekalu temat. Jo, do të më na vështirësi të dashme për këtë punë. Ndërsa unë shoj ndihmën e Arbenit ende sipas ka jekë ndihmë, po unë ftoj me relaksu se na do të bëjmë. Duhet më na kallëzoj që ne morë vesh me AK-n për demarkacionin. Gjithashtu me ne skeni për këtë punë skeni kujtoj. Mendoj se kena me pas 4 vite të ardhshme ku me i tregu sepse programi do të thotë. Jo, më 3 muaj ka thonë Amushi që e liberalizon vizat edhe zgjidh problemin e demarkacionit me programin do të kemi. Ndërsa çështja se sa është relativi numrat, pra na e kemi pa që numrat i kemi pas mandatin e kaluar, ka qenë një numër shumë i madh deputetëve, mirë, po kur s'ka një konstruktivitet edhe unifikim rreth procesëve të mëdha, nuk do të thonë detyrimisht që numrat e bojnë ato. Unë besoj shumë që do të ketë një qeveri shumë ose dy subjekte si do të keni tash me 10 më shumë se 10. Shiqoni, ne numrat janë të nevojshëm për me filluar institucionet, mirë, po larg asaj me menduar që subjekte politike që janë thirrur në interesat të shtetit do të largohen dhe nuk do të votojnë për procese të rëndësishme. Unë nuk mundem të besoj që nuk do ta votojnë subjektet politike ushtrinë. Do ta votoni ushtrinë? Me nejt sall bënu gati. Nuk do ta votoni ushtrinë? Bënu gati me nejt sall. Po për interesat të shtetit, interesat kombëtare është një term politik, koncept po politik interesi... jo se njëfni hiç. Kush i cakton ato? Kush i bën ato? Interesat kush caktojnë? Kush i cakton? Kush i cakton? Institucionet edhe bashkë të institucionet të vendit. Zajnicën e komunave sërbe. Ju e keni bo këta. Ju e keni shëndru për herë të parë diskursin, e keni shëndru një diskurs të ri politik në Kosovë. Jo, bëna s'kemi vrë. Vendosja, jo, ja, të lutem. Ju për herë të parë jeni subjekte i cili i qitë një vijat kuqe, subjekteve tjera shqiptarë. Na i qesi, më na tregojmë. I qitë vijat kuqe. Zajnica në Kosovë nuk vjen shpreje. Kjo form e demarkacionit që është bon, nuk vjen shpreje. Për këto nuk ka bashkëpunim edhe ky nuk është interes
kombëtari i Kosovës. Harrojeni këtë punë. Cila vjen institucione? Institucion për institucione, nëse nuk do të bashkëpunoni, për institucione, më së pari duhet me zgjidhë disa çështje elementare. Ju akuzoni për vrasje të aktivistëve politik prej vitit 99 tek ne, edhe ju përmendni dhunën. Unë mendova që relaksimi ka të bëjë edhe me mendësinë juaj. Mendoj që pikërisht juve do të futeshim nuk ju takon këtë temë. Mendoj që ju po i përzini organeve drejtësisë dhe shumë avem. Na po i përzimi. Na e kemi në dorë drejtësinë, na e kemi në dorë sistemin administratës shtetërore që është kritikisht i kapur. Ju nuk e merrni me mend, kërkush nuk e merr me mend çfarë për masa ka kopja e shtetit në Kosovë. Nga PDK-ja kryesisht dhe LDK-ja ka qenë pushtet. Për 19 vjet ne kemi administratorën më të pavlefshme në botë, më të madhe në botë. Ju po e nënçmoni Mira Shërbysi vetë që mendoj që bën një punë. Vetë dëgjoni mua. Ne kemi administratorën më të madhe në Evropë, marrë për kokë të banorit, për afërsisht është prej 20 deri në 30 banor, do më në Kosovë ke për 20 banor. Pe 30 deri në 40 banor është një njeri që punon në shteti, që pagut me tokë. Këta kanë prunë 20 njerëz. Shifne makronumra, shifne pjesën e buxhetit që shton. Prandaj, nuk ka interesa, jo, ne kemi më të madhe. Një çështje që unë e studioj shumë kohë, me cilën merrna, unë po them, kapitulimi i shtetit të Kosovës është në ngritjen e kësaj administrative. Nuk është kapja e shtetit në policë, në gjyqtar, në prokuror, që i kanë dorë. Po, është shkatërrimi i sistemit të administratës. Merrni me mend në Kosovë, ne kemi një gjendje të tillë. Mesatarja e orarit efektiv të punës është më pak se 2 orë në administratën shtetërore. Këtë llogaritni. Edhe kjo është kopja e shtetit, nuk është kopja e shtetit më njës. Kur flet për dhunën, dhunë do të thotë kur e humb jetën e njeriut. Vetëvendosja nuk është akuzuar këtë. Është akuzuar PDK-ja, nëse doni më hap këtë temë. PDK-ja për krim të organizum të vrasjes së njerëzve. Edhe leni këtë temë, se nuk ju shkon për shtati. Nuk është mirë me atë. Unë nuk kemi prej 99-s e deri në 2016. Relaksimi, a dinë çka do të thotë kur pranohen vërtetat. Por kur ju flesni për interesin kombëtar, do të thotë ju doni me këtë formë të kapjes shtetit me caktu interesin kombëtar. Nuk e caktoni ju dot. Ne tash jemi 32 deputet lëvizjeve vendosje që do ta kundërshtojnë me gjitha format e mundshme demarkacionin në këtë formë, sepse ne jemi shumë të interesuar me bu demarkacionin e Kosovës. Po jo në këtë formë që është bu, e zëdnicën në asnjë mënyrë, sa ato e ka rrëzu gjykata kushtetuese. Prandaj, nëse këto janë dy problemet kryesore, nuk ka formë që është e lejuar, mënyrë demokratike që nuk kemi me përdorë për me i kundërshtu gjitha veprimet që janë kundër interesit Kosovës. Zajednica në Kosovë është bosnizimi Kosovës, ne nuk e lejojmë. Po atë e ka rëzuar dhe gjykata kushtetuese. Po janë para gjykime, mi po flasin edhe disa. Jo, gjykata kushtetuese nuk ka bo para gjykim, po e ka rëzuar në gjdo pikë të mundshme tekstit për cilin ka thonë asë një presi nuk është gabim. Nëse ju i keni kontestu veprime që keni mendu që nuk janë interes shtetit, për çka u largut pej sallit kur ka pas veprime që keni mujtë me qenë konstruktiv? Rasti i botimit të mësas. Cili është kuptimi? Jo, nuk e keni. Ja, lutem, asnjë votim që ka qenë interes shtetit nuk keni votuar asnjëherë. Kërkun në Evropë nuk njifët bojkotimi për shumicës, të ka po veç partia ju. Ja, lutem, që ka promovu dhunën kuvend, është vendosja. Ja, s'është dhunë. Ja, nuk është dhunë. Absolutisht është dhunë. S'është dhunë. Dhunë sistemore. E keni si lë vendin e një gjendje që u dashë. Dhunë sistemore janë vrasjet. E vret njerin edhe nuk lejon me hetue që 20 vjet. Kjo është dhunë. Mendoj që jeta e njerit është mbi gjitha. E dyta, dhunë sistemore është motivimi edhe nxitja e policisë nën urdhrat e komandantit që keni zgjedhur me mush qytetin në ndërtesat me gaz lëtsjas. Ai gaz lëtsjas. Po ju na keni sulmu. Ai gaz lëtsjas. Ko e kemi sulmuar? Ai gaz lëtsjas që ka ardhur në sallë të kuvendit o mbledh nga ato bombola që i kanë qitë pa kontrolue, edhe javë kemi pru deputetve, me po që ka do me thonë, me djekë. Kushe gjujtë i molotovin? Krejta këto. Jo, për molotovin i keni gjukatat. Shkoni thirnu me gjukatat, atë ju të regoj. Edhe po mendoj që ju është mirë me shkun gjukatat dhe mos me i bo këto, sepse është e te i kalon kompetenzat të një deputetit. Nëse përdorni dhunën, ne kem si opozit, si vetëvendosje, kem dërmen me kërku përsëri hetimin e shikut.
e veprimtarisë shikut edhe të gjitha vrasjeve politike në Kosovë prej momentit kur pushteti në një farë mënyrë ka qenë në dur të vendorëve. E kjo ka më qenë çështja e qeverisë së re. Pra, u tha edhe më herët se është shumë vështirë të dakordohet një program duke qenë aq shumë parti politike brenda një koalicioni, ndoshta koalicioni më i madh qeverisës në Kosovë, s'ka pasur më të madh. Edhe nëse do të votohet në kuvend, natyrisht. Po nuk mendoj se do të jetë problem, domthon akordimi i programit qeverisë. Zoti Radina do ta paraqes në ekspozen e tij. Shpresoj të shtunën ose vendalesh në qoftë se zgjatën punimet deri të dielën. Nuk shoh problem domthon programin qeverisës. Por desha të them diçka tjetër. Ta dy kolegët e opozitës tash ndryshe po deklarojnë, ndryshe i kanë veprimet. Çështje e kryer, ju po thonë një është ndar, kush është opozitë dhe kush është pushtet. Qeveria B ti ka vota. Unë mendoj se po. Se mizatë nuk është ende. Kjo do të vërtetuohet në seancën e ardhshme, sikurse u vërtetua sot në zgjedhjen e kryeparlamentarëve dhe në kryetorëve të kuvendit. Përfaqësuesi i vetëvendosjes tha që është një diçka normale që ka ndodhur sot në kuvend, po pajtoi plotësisht. Por sipas mendimit tim, nuk ishte normale largimi nga salla. As e deputetëve të vetëvendosur, po as të LDK-s. Unë kam qenë pjesën e fundme i ulun si deputet, por e kam pa që LDK-s ka pasur qëndrim. Një pjesë i kam ndëgjuar kur kanë thonë normale largimi nga salla. Kujtojmë se AK-ja kur ishte në opozit ka pasur kur është larguar nga salla, kur ka folur zoti. Është normale, pse është normale më u largu prej salle kur zgjedhet me vota të deputetëve në kryeparlamentar dhe ti nuk e ndëgjon për shembull ekspozimin e tij. Politikë refuzimit dëgjimit në fjalimin politik. Jo. Nëse vetëm ne kemi një problem. Kur flasim për moralin, normalin edhe ligjin. Ajo që është e ligjshme, deklarimet edhe veprimet, domthon, ju e tha që ishte normale zgjedhja, sot është dashur bu me tregu. Çka kjo? Edhe me popajtoj. Po nuk mendoj se është shembull i mirë. Jo, ne nuk kemi të interesuar ta dëgjojmë një njeri për cilin kemi shumë fakte, domethënë që nuk ka më qenë personifikim i një udhëheqje si e meriton kuvendi i Republikës Kosovës. Ne kemi thonë prej fillimit çka ka të keq. Vrasjet politike. Çka ka të keq? Zoti Mustafa kur është zgjedhur kryeministër, domthonë edhe në fushatë nga pasi do të hetojnë dhe të dizbulojnë vrasjet politike. Pse s'ka ndodhur ajo? Unë personalisht, edhe si qytetar, edhe si deputet, po edhe si parti politike, pra si aleancë, jemi shumë të interesum me u zbulu atë vrasje. Por është përkeqësore, pse këto vrasje politike shfrytëzohen për pojena politik edhe në fushata elektorale. Domthonë, kur vje puna me vepru, nuk vepruat për me zbulu këto vrasje, por këto përdoren sarë që ka fushata zgjedhore. Unë jam për me zbulu ato vrasje politike. Kjo nuk ka qenë prej vendendosjes, ndoshta nuk e kemi qenë për vendendosjes. Ska i shprehesht, po kesh përdorë në për fushata jo, zjedore vrasje politike. Jo, nasi kemi kesh përdorë në asnjë moment. Ne themi, ne i kemi njerës që janë vra në protesta, në përburgje, në dorën e shtetit, edhe pa u hetu ato raste, pa dalë në dritë ato raste, jo me prokuror të zjedhë edhe zgjedhur me telefon si Syl Hoxha, po me prokuror të pavarur, me institucionin ndërkombëtare të pavarur, ne nuk kemi. Nëse keni fakte, as keni rast nëse keni pas fakte. Kjo është shumë maskari është e rëndësishme. Çka kemi para? Nuk i takon një deputeti. Jo vetë rregon. Pa asnjë fakt që 3 vite keni një diskurs që drejtoni drejt për drejt zotit Veseli dhe ju drejtoni njerëzve që janë kryet institucione me këto akuza. Sinqerisht është helmemi popullore. Ne kemi fakte. Pse sikur ishin fakte gjithsi. Vetëm dëgjoni çka është ngjall. Po na sjen na prokuroria. Ju do të më dërguni nëse kishit fakte. 50 vjet të akuzuar për terrorizëm. I lëshëm gjykata të lirë. Po pikërisht njerëz të jot. E vërtetë. Po njerëz të tot. Njerëz të vendosin si ka qenë. Sepse janë 3000 diçka faqe dokumente që me hyn ato dokumente. Çka ka bë? Të porositura politike. Ku po i merrni këto dokumente? A ka mundësi me? Jo, ato takon ligjërisht. Çish po deportan? Jo, jo, ligjërisht na takon. Edhe sigurisht ato dokumente, natë mal dokumentesh. Ka mu të merru edhe o të merru edhe vetë gjykata. Edhe prokuroria. Po presim, të shohim. Edhe na jena shumë kërështar mi pa. Jo, jo. Me pa veprimet e gjysorit këtë drejtim. Vesh që për hirë të korekcis,
përvrasje politike. Me dhjetra dhe qindra aktivist të LDK-s në këto 19 vitet të fundit janë vra. Dhe ka vendime gjyqësore të plotfuqishme ku janë dënuar njerëz antar të organizatës së quajtur SHIK si kaktor si vrasës tyne individëve, disa prej tyne. Këto janë vendime gjyqësore, nuk janë perceptime të mia politike. Është vendim gjyqësor. Le të kthehemi tash te çështja, këto çështje duhet zgjidhen. Këto edhe si nga aspekti human, edhe nga aspekti politik, edhe nga aspekti ligjor, këto çështje duhet zgjidhen. Legislativit janë pjesë gjyqësore. Çështja tjetër, çështja tjetër sa i përket interesit të shtetit. Ose të rrihiqeni nuk e përdor. Nëse sa i përket interesit të shtetit. Varet se çka koncepton interesi i shtetit. Nëse për ju për shembull, është interesi i shtetit kjo formë demarkacionit. Për ne mund të mos jetë. Për ne, për shembull, është interes i shtetit të mos qeverisë ky lloj kuantifikimi. Po çka po flasim? Po, një projekt tri, apo flet për një projekt tri. Ende se kena pa që do të projektuohet procesi i demarkacionit. Nuk e kena pa. Nëse është, dhe jo veç diçka, nëse ka qenë vjetre, sigurisht që jena unë e ti aty bashkë që kemi qenë pjesë për bazë, së mundi me folit dhe këja për një proces tri. Unë jëmë konë kondër, edhe të në tash. Po presim për një projekt tri, apo? Jo, s'ka projekt tri. Le të shumë një projekt tri për gjithë shumë kësaj qeverie, që është i propozan? Që është i propozan zgjidhjet e këtyre problemeve? A kjo qeveri ka me prunë me një rekomandim në seancë, ose me votu për, ose me votu kondër, s'ka projekt tri. Po kjo është demokratike, s'ka lidhje, do ta vjen. Kjo qeveri çat zgjidhë ka më prum. Paktën që kjo është mënyra ratifikimit. Po thotë jo, cila është zgjidhja? Mënyra ratifikimit vendimeve, por te interesi shtetëror. Interes shtetëror për shembull, në vlerësimin tonë politik është që ky koalicion mos me qeverisë, apo na bashkoheni. Po keni drejt, mënyrë demokratike me çën kundër. Sepse ju po na ftonim ju bashkuna juve. Na po ju ftojmë bashkona në çë ky çë ky koalicion mos me qeverisë. Po jo, arben sa. Atëherë ju po thoni se ju doni me qeverisë. Shumë mirë, ju doni me qeverisë, qeverisni. Për çdo vendim që ju e merrni, ju do të më kon të gjithë aty, të paketum 61, për ndryshe s'keni mundë të marrë asnjë vendim. Kjo është një paradigjikim. Kjo është demokracia. Kjo është dërsim, nuk është paradigjikim. Ne kemi qenë edhe mi 70 numra dhe gjithmonë kemi qenë krejt deputet. Varet se çfarë serioziteti dhe përgjegjësie e merr punë ti merr në qeveri. Ne kemi qenë te numri. Ti the është relative, do të them më shumë relative. Për me kalu, për me kalu në vendim, sa deputet do të më votu? Më marr pjesë votim? Se arben, ju ndryshme vendi. Po mendoj që ju do të rriqeni prej votimit ku ka çështje të rëndësishme. Jo, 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 me vendimin ka 80. Me vendim gjykatës kushtetuese, me vendim gjykatës kushtetuese, çdo vendim që nxjerr kuvendi duhet marrin pjesë në votim, të paktën 61 deputet. Do të thotë ku flasim për shumicë absolute është çështje tjetër. Pra ato tema është çështje tjetër që kërkojnë konsensus nacional. Po flasim këtu për vendimarrje thjesht. Ju do ta keni të pamundur vendimarrjen e thjesht. Na nuk mendoj se po nuk do të kemi vendimarrje. Po gabim me mendu këto. Nëse ju mendoni çështja e mo votë heqë. Fal. Mas pak ti pres pilë dhe kës me bot. Fal. Ju po mendoni që ju me çeverisë na më u bëvot ata? Ju do të merrni pjesë procese që janë të rëndësishme për shtetin. Mos është serioze kjo. Fal, e po çka do të jeni aty në kuvend? Nëse ju nuk do të votoni për procese që ka si shteti, po çka do të jeni kuvend? Na më u votu ju vendimet. Jo, nuk presim na më na i votu neve, po do t'ja votoni vendit të shtetit. Jo, vendimet sepse janë procese. Parlamenti dhe ka subjekte politike që nuk kanë çndrime të ndryshme apo lize të thjeshta. Nuk duhet me paraqitur, nuk duhet me paraqitur. Ju do të paraqitur përpara vendimit të juve, jo na vendimit të juve. Po, sigurisht kemi vendimet që na jemi kundër. Na nuk i përkrahim ato vendime, na i bllokojmë ato vendime. Ju i çdo vendim e bllokoni. Ju i bllokoni me votën e juve. Mirë, mirë, veç pak. Çdo vendim. Ju i bllokoni me krejt. Ju duhet me kon 6000 aty me vendimet përpara. A mendoni ju që do të ketë qeveria do propozon asë vendime dhe ato projekte të cilat kanë qenë kundërshtem me vendin që ty nuk të bojnë për me çu dorën? Unë nuk e besoj se do ta bëni këto. Familjen e ushtris. Unë ju pyta dyve. Për shembull, familjen e ushtris. A do të largoni pishallin? Keni bë, keni bë nacional me 2/3. Po flas për vendime të thjeshta, 60000. Shumë banale. Shumë banale. Çfarë do lloj vendimi? Unë besoj se do të ketë gjithmonë mbi 60000. Mbi 60000. Në koalicion nuk kemi as problem. Leni ushtrin. Leni ushtrin, po ka për të gjëra shumë atë. Leni. Mos jeni me fitu vota me ushtrin. Se ushtria nuk ka ta gjashtë. Çështja e vota është ka përfunduar se fushata u kryen, do të flasë për këtë, nuk është vetë vendosur. Është poshtë. Prandaj leni ato anash. Leni institucionet që nuk janë të partive. Do të jetë për ushtrin, sepse se do të keni krizë në kalimin e lizeve që kërkojnë edhe shumë. Jo, kriza është pa filluar. Jo, lemo. Për shumicën e thjeshtë ju. Po duhet mos murët të askush atëherë, po mos nuk tëj po pat një refuzim, pat një refuzim ne, estetik sot. Nëse të kishim gjatë të dy vota. Po e varë të dhe ku shkon në... Për votimin e qeverisë mund të bemi më shumë atë rrëtë.
Në refuzim estetik do të vendosin se do të LDK-s, që na nuk morën pjesë në zgjedhjen e nën kryetarëve nga rrugë të komunitetit të Pakic. Këta u bllokuan. Ju keni refuzuar një vendim kushtetues, edhe nuk është Monik Renati. Na vetë absolut. Ja, Arben. Ju absolut. Na që ndonë absolut. Zëri është se ju më zgjidhni ju. Do ju dash një orë për të zgjidhni problem. Ne problem kot. Kërkon të listës serbe. Se po e është vërtet e ki gabim shumë. Atëre po bien kundërshtim me kolegët e tu. Qysh nuk e vetoni kërkon të listës serbe? Atëri jeni kundër kushtetutës. Nuk mundi me veprën ju sepse. Jo, nuk kundër kushtetutës. Kushtetuta nuk parashë votimin për listën serbska. Lista serbska është dorë e zgjatur edhe shtrënguar e bëu. Ja, shumë është gabim. Po ata po thonë botërisht që nuk bëjmë kur gjë pa e pyet Vučićin. Çka jeni ti thonë? Jo, e keni shumë gabim. Edhe ju i keni ftuar pikërisht i keni lutur me hin koalicion. Edhe nëse ju do të ishin koalicion. Edhe aty ku futet. Ju i kishi pasur në prem bash listën serbska. Ku futet lista serbska ne nuk votojmë. Edhe ne kemi thënë dhe jemi konsekuent prej fillimit deri në fond. Atëherë ju jeni kundër veprimeve pra kushtetuese. Sepse nuk mundesh me bëj sesione pa qenë prezant. Aty ku ka? Deputet e listës serbska. Qeveria serbe, qeveria. Shoviniste. Serbe, që ka masakëru, edhe sot ende po, të tjera, ja NATO vlera... Apo dyshoni ju që Zotë Veselje dhe Zotë Aradina i ka me leju, ju bëtë të veprime, atëre pse po paradjikoni, po se paradjikoni këto, klutem. Unë po them, s'po dyshojnë, unë po them, Zotë Veselje dhe Haradinaj i kanë lut listën serbske me një në qeverinë. Jo me lut, po e ki obligim kushtetues. Të njëjtën gjë ai kishte bënë. Po na i kemi dëgjuar lidhet e ju. Për kushtetutën e thirrim diku tjetër që interpreton kushtetutën. Po kushtetuta nuk e. Po ju nuk ishit qeveri, nuk i kishit rënë këtë punë. A nuk do të kishim malin se serbska jo? Jo, lista serbska jo. S'keni mundi me bëhat veprime. Veprime ligjore kushtetuese. Ne jemi deklaruar derisa lista serbska është një subjekt i tillë që do të deklarohet, edhe pranë këtë mënyrë nuk ka me pas bashkëpunim me lëvizjen vetëvendosje. Edhe kjo ka marrë fund. Po për ata dhe si jeni pushtet edhe nuk do të vini gjatë pushtet. Jo, ne, sepse nëse ju i refuzoni pjesëtarë të komitetit, ju shumit, konstante, atere nuk mundi me qenë njës shtetë për mësë. Prenim e qërshorit edhe ju do të shifni me 22 tetor, a do t'jemi në pushtet, as do t'jemi. Kjo është një paradgjykim shumë i gabuar, sidomos i PDK-s. Sinqerisht, është më shqetësuar. Lëvizja vetëvendosje i ka marrë 32 deputetë ka edhe PDK-s. Po mirë, u kryzi vetë tash, po diskutojmë apo numrin e deputetëve. 22 tetor do ta shohim a do të jemi as do të jemi. Ju është shqetësuar se fakti me diskutu kundër prezencës të sërbëve në institucione. Sinqerisht, na ku më bëu mos përzini gjëra. Sërb në institucione, edhe lista sërbëve. Jo, jo. Kjo është përzierje e qëllimshme ose e qëllimshme. Atë ju i ndrëni deklaratat, ju i ndrëni si përfaqës të subjekti politike. Ne them lista sërbska, edhe lista sërbska është dorë e zgjatur e qeveris shoviniste të Serbis. Kush janë ata? Kush janë? Keni shumë gabim. Absolutisht e keni gabim. Po mirë, ju i keni marrë në koalicion. Sigurisht, na do të veprojmë zbashkë. Po i bashkim me shnetë. Do shkojmë me bllokun. Ne këtë mendojmë. Themi pas pak. Shumë rregull. Me pjesën e dytë. Po diskutojmë sot në ditën kur u votua kryetari i kuvendit të Kosovës dhe kryesia e kuvendit dhe kur u caktua edhe seansa kur do të votohet për mandatarin e qeverisë së Kosovës, zotin Haradina, e cila do të mbahet të shtunën pra pas dy ditësh. Dhe zoti Selmanaj e di se ekspozen do të bëjë zoti Haradinaj, por sigurisht duke qenë një aliancë që tash 10 vjetë kërkon së të udhëheqë me qeverinë e Kosovës duke pasur njëjtin kandidat pra si kandidat partijak atër, për kryeministër, atëherë cilat janë spaku punët që ju besoni, që duhet bërë larg këtyve temave të mëdha që po quhen tash, që duhet bërë më njëherë një qeveri udhëhecur nga Haradinaj. Mendoj se Kosova nuk po vun prej programeve të mira, por ka vujt prej leadershipit. E unë mendoj se Ramush Haradinaj është leadership i vërtet me u përballë me gjitha sfidat. Normal që prioritet do të jenë zhvillimi ekonomik, vendet të reja të punës, por edhe këto dy tema që janë të domosdoshme për me përmirësu jetën e qytetarëve, do të mbahen shumë edhe nga temat që i kemi përpara, siç janë demarkacioni, pastaj ushtria, asociacioni i komunave edhe formimi i ushtrisë. Por Alianca ka atë qëndrimin konstant sa i përket çështjes së demarkacionit. Ne mendojmë se versioni që është diskutuar në kaluam është gabim. Edhe unë pres që qeveria më formon një komision të ri dhe derisa nuk i shterim të gjitha argumentet për me treguar se
ky version është gabim, ne nuk do të ndalemi. Por dhe duhet si do t'ja bëni me mes e ka ratifikuar, Mali i Zi këtë dhe Mali i Zi sot është shtetantar i NATO-s. Detyra, obligimi i Kosovës është thjesht këtë demarkacion mos më e pranu këtë version sepse un prap mendoj se është gabim. Ne ende nuk i kemi shterë të gjitha argumentet. Dihet prej praktikave ndërkombëtare kur ne nuk mundemi domthonë me pas të akordim me Mali i Zi, atëherë janë rrugë tjera. Nëse pajtohet Mali i Zi. Po, nëse pajtohet Mali i Zi, po të shohim. Nëse pajtohet si deputet ne kemi përgjegjësi që mos më marr vendime të gabueshme në dëm të qytetarëve të Kosovës. Por unë mendoj se në këto rrethona nuk do të ishte mirë ne deputet me u pa vetëm si deputet i opozitës ose i pozitës. Sepse detyra dhe përgjegjësia e deputetit është për tek saj. Unë personalisht kam qenë deputet. Atër ka mundur të bëhet edhe qeveria e Zotit përfshirëse, po për atë jo, veç kuptuam i drejtë. Po. Unë si deputet, edhe pse jam në këtë rast i opozitës kushtimisht pasi që të formohet qeveria, unë në vendimet ose propozimet që i vlerësoj që në të dëmshme s'kom i futu. Dhe kundërta duhet më ndodhe me deputetet e opozitës. Vendimet që në në interes të shtetit, edhe popullit duhet me votu. Kur kam qenë deputet, për shembull, në kundërshtim me grupin tim parlamentar, kam votu kundër zonave të mbrojtura, sepse kam ditë që është një ligj i dëmshëm. Dhe po ashtu kur ka ardhur si propozim himni i shtetit, po ashtu s'kam votu. Pse? Sepse nuk ka pëlqyer, s'ka pas, domethënë Zoti Selmona është problem në koncept se na besojmë se është interes vendit të shtetit që ju mos milon ose më mor asnjë vendim. Jo, nuk pse. Jo, sepse kompozicioni i koalicionit, ekspozeja e programit, nëse ka një program, nëse një Arben. Po ju jeni dy deputet të rëndësishëm te këtij koalicioni dhe ju nuk e keni as më të voglin informacion që ka më bë. Kështu është problem. Po të ishit ju në qeveri. Po. Edhe unë deputet i opozitës, po. Kisha pas me votu të gjitha propozimet edhe vendimet që janë në interes të shtetit dhe të popullit të Kosovës. Po, absolut. Si se tha zoti Kurseshi, kush e definon se cili është interesi? Është interesi? Jo, problemi po për shembull po e flasim në ose interes të vendimit ju ose po vini ushtrisë. Po nuk ka asha të deklaruar se është tema. Ajo demarkacione dhe konsensusit edhe ndër kontorave. Krijimi i armatës Republikës Kosovës nuk mund të lidhet me Zajednicën dhe demarkacionin. Po mirë dhe shkëndarë. Edhe mund t'i bëni këto bashkë. Po le ndamë asë për të votuar të bashkë. Sonte po mledhëm të votuar. Mirë, a do të votani bashkë komporeshjes, do të korteshja, a do të votani? Jo, jo, a do të votani deputeti i Republikës Kosovës nuk ka mandat imperativ. Edhe është i lirë me votuar. Edhe ka me votuar si pas në dërgjegjës. Bine... Po pikrish për ta. Po lene këtë punë. Lene këtë punë. Zonë e zbatu. Zonë e zbatu. Zonë e zbatu. Zonë e zbatu. Bine një komunitetit të kontorë. Dhe komunitetit pakic. Cilat kërkë... Sepse formimi i shtrisë kërkon ndryshimin e kushtetutës. Dhe kushtetuta ndryshohet me 2/3 e 2/5. Bine një komunitetit pakic. Dhe bindeni një komiteti ndërkombëtar që duhet më bëj kjo punë. Birën i ushtrinë sonte, po mbledhemi. Sonte është zakonshme na votojmë. Mirë, unë s'në bani këtë punë. Me shpat, do të thotë. Po se e voton. Zoti Selmona e zonja. Po se e voton nëse bëhet fjalë për një pikë tranë ditës. A e boni atë saltën mortale presidenti ju me çështjen e ushtrisë para disa muajve? A e boni? Çka ndau? Na do t'ju bëjmë. A e boni? Zoti president. Zoti president, me një pyetje që është shumë konkrete, qytetarët janë të na përcjellin. Për mbledhje të votave, ku ka bërë një përpjekje? A ka një momentum atë në sesion të ajo përpjekje? Shtetëror se sa votimi është. Ajo përpjekje dështoi në mënyrë turpshme, edhe pse vendosja u edhe pse vendosja u deklarue. A priori që ne jemi për krimin e ushtrisë së Republikës Kosovës. Mirë, a do ta votoni sepse do të vjen shumë shpejt? Jo, Lene, nëse bëhet saltë mortale. Po gjigjo, a do ta votoni? Saltë mortale, till. T'lutem, ne na nuk votojmë për një punë konkrete. Sepse e keni votim ose nuk e keni. Saltot mortale të tilla janë vdekjeprurëse për
Kosovën. Edhe o detyru, a i zoti president ju me tërheq me bishë në shalë. Vendimin e vetë. Po e silë, ma abejtë, jeni po, tatana, po temën kryesore nuk po përgjigjen. Jo, jo, jo. A shumë e nësishme vendimin. Unë s'ju përgjigjna juve personalisht, se kam personale me juve. Okay. Kur gjo? Ja, nuk jam personale, të lutem, na po flasëm si kolegë deputet. Po këthejmë të një, mirë, po së përgjigjë. Në regu, po ta rekujtoj një situatë. Lëvizjave të vendosje ka qenë në legislaturën e kalume me 16 deputet, partia që ka marë numërin më të madh të minutave me diskutime edhe me hapje çështje, me hapje. Po pikërisht ky zoti Veseli që ju e keni kundërshtu. Mundsi ka një herë shpesh tu i kaluar dhe kompetencat, mundsi më të madhe në vend. Po në opozitë, veç pa. Mundsi edhe kur nuk e ka merituar si grup, edhe si kanë taku, mundsi për me diskutuar për dore minuta shtese kontra. Zoti Veseli ka. Një njerëz që ju e quani që s'ka qenë ide. Zoti Veseli ka dhënë mundsi deputetit. Me marr fjalën kuvend. Jo, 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 ja ka dhënë mundsi, lutem. Mirë po, ju. Po i them sinqerisht, nuk ka një kryetar kuvendi që e respekton opozitën më shumë se zoti Veseli. Shpesh herë keni keq përdor. Ju e keni keq përdor. Absolutisht e keni keq përdor. Shpesh herë është keq përdor. Po kom qenë prezente ato të lutem që di mandatin e ju. Me veprimet e tina. Këtë veprimet e ti. Jo, për fjallori ti, se juve nuk ju konvenon me diskutu. Lutem. Që ne mos me votur. Po, ne mos i personalizohet qështë. Jo, unë e kam nevoj me rikujtoni situatë. Nëse ju po e diskutoni që ju po fleti po segmente pozitive, unë do të rikujtoni situatë. Kena pas një mandat tonë, unë jam e befasume, sinqeresht, edhe nuk isha besu që një subjekt politik i cili thirë në interesa, non-stop interesa kumëtare. Nuk arrin, vesh një herë me t'i kalu interesat e veta, partijake me votu për një proces transition të shtetit, kur asë njëherë se kam pa vetë vendosjen. Unë e besoj që ka pas momente që... Jo të lutëm, që qale... Aqë absolut, sa duken me absurde me këto që jo, nuk e thamë absurde. Jo, jo, ju duken aqë absurde. Gatshëm, jashtë të likut me pranu procese pozitive, po s'keni qenë gatshëm kur me pranu rezultate pozitive. Lutëm, a... Jo, jo, unë e po presë që kjo nuk është në regu. Unë e kur thashë me në mëri statistikat. Ne sa digje janë votuar dhe kush i ka votuar? Ne të kthehemi në nivel që po lëni këtë punë. Ju keni votuar në komision edhe s'keni votuar në kuvend. Nëse do të jeni legislaturë re, me personalizuar re kuvendit. Keni votuar në komision, s'keni votuar në kuvend. Kërkom ani livadën e babës se pjav jap. Nëse doni me personalizuar bisedën. Absolut. Nëse është personal, po vlasë se doni, nëse s'doni, merrni statistikat edhe merrni me statistika, merrni me çështje politike, jo personale. Po kemi qenë bashkë aty, s'ka nevojë me statistika. Tashi unë po flas pak më i pandshëm. Zoti Veseli se ka merituar me kohën kryetari i kuvendit, pikërisht se ka abuzuar. Po pse votoi Shuar Benatia? Duke se kam votuar kur? Pse votove herën e kaluar? Pse kam votuar? Asë herën e kaluar. I ke votuar bashkë me mua. Ka votu subjekti të apo e kona, nuk jam i sigur që se ke votu. Se heq, unë jam i sigur shumë. Po LDK-ja ka votu. Heq, shumë i sigur. Nësallë ke qenë, po nuk e dirë se e ke votu. Se ke se majhë men, po ato ke qenë. Po s'ka ndryshu që kjo zote Veseli është njëke. Po të thamë që... Qaj zote Veseli është njëke. Vesh prit, që ka putu me thamë. Po, po të presma. Sepse e ka prish të drejten e diskutimit barabart dhe të balancum kuvend. Nuk mundet a mi avashdu kujdon sa do në fjallin. Me dhjetra herë këm dërhy... Edhe ty, Arbenda, ka dhjetra herë këm dërhy, me dhjetra herë këm dërhy, këm thonë, masës gatë në 10 minuta, sepse është regulloja që përcaktonë, nuk është kryetari. Ska rëndësia, të këthemi të qeshtit substanciale që na presin në këtë legislaturë. Se këtë e shkume, u krye. E para sa prish një zat nëse votohet? Si ko? Si ko, po si mund sa mundën këta me majtë që të gjashtë e nishin. E kanë problemë për parë. Shikoni se është shtirë. Shumë mirë. Mandati pilot, 4 vjetë. Shumë mirë. Qa sa të mbani? Mandati programit që para që të zotë Aradinaj. Dinamika është zhvillime politike. Branda Kosovës dhe jashtë Kosovës. Është aqe modhe, sa një qeverisje e tilë, me këtë kompozicion politik të partive politike, pa da është me janët e mu individ. Nuk dhe forcës politike që përfaqëson kuvend, e ka shumë të vështirë që nga dita e parë me qeverisë, që nga dita e parë, u pa sot, me një abstenim të opozitës në vendimmarrje, u bloku vendimmarrja në kuvend. Jo, s'është bloku, se na, fal, është gabim që i thonë. Pjesë e demokracisë. Nëse ishtë bloku, ju e keni bua një gjest e tha vetë, do më thonë, një momentum ke simpatik, ju si pas asoj, që ju nuk keni dashme në gju fjalime, dhe ato shkut mazët. Veç mos ungo të lutem, jo të fol për diçka tjetër. Zgjedhja nën kryetarëve nga radhët e komunitetit të Pakic. Na abstenum. Ju lam juve me zgjidhja çështje. Po, na abstenum. Pikërisht kjo ke amorale. Për Brexit. Sepse na e votum nën kryetart, e votum edhe nën kryetart bashkë me Pakic. Nuk e votu ton, ti votu tjuft edhe ton bashkë apo shkojmë pak. Pikërisht. Vesh një minutë. Kur gjos bllokun.
kur gjona nuk bllokum, na e treguam simbolikën e forcës. Abstenimi i opozitës në këtë vendimarrje e pamundsoi vendimarrjen në kuvend. Dhe ju dasht më ul, me fol me tre deputet komitete me i bind, me shtyrë dhe një... Dhe për... Qa po du me thonë? Qa po du me thonë? Kjo është përshkrim. Përshkrim i asoj që ka me ndodhë në gjdo situatë, gjdo se onë t'ju du të me konë aty të mobilizu. Mosë po marat me vega shumë, se s'ka me shku që ashtë t'i shmeshete. Pa i kena pas 80 vota bashkë me juve, edhe kena pas probleme. Kjo përcakton forcën e vendimarrjes Me 61 deputet është shumë vështirë me qeverisë. Pikrisht, Romani, do që shuar të bëj një pyetje. Pse nuk erdhi në koalicion prap? Pse su bashkan gjithë? Se s'dashtëm. Masi nuk keni dashë më konë faktë solista sërska. E njëjtën pyetje edhe zotit Kurteshi. I keni qitë vijat ku që subjekteve shqiptare, në anën tjetër, keni bisedu, keni negociu, edhe keni qenë nga shumë i fush. Atë përgjith në anë pyetjen që më bëna. Rregull është, po të njëjtën sa më vonë të thashë se personalisht apo mua personalisht. Un personalisht mendoj. Bashku po më shumë vetë vendosit, kisha dashur. Fal, fal tutën, vetë kryune. Un personalisht mendoj, pa pasi notë personale me kërkon PDK. Mendoj që është në të mirë edhe të PDK-s edhe demokracisë në Kosovë që PDK më dal në pozitë. Mas një periudhë gjatë qëndrimit të pushtet. Un personalisht mendoj dhe angazhoj. Ti di që ki dëshira vetëm ne kuptoj. Çdo subjekt politik ka dëshimi po arrivalin e vet, po nuk do të vesh ta përfundoj. Po më shumë shkurt arbe se shumë gjatë të qen. Mendoj që është mirë demokracisë dhe të PDK-s dhe të Kosovës që më dalin në opozitë. Po po. Deri për këtë ide po kjo. Personalisht nuk e votoj në koalicion me PDK-n. E dyta, LDK-ja ka bënë koalicion përkundër vullnetit shumicës theksuar struktura dhe elektoratit LDK-s ka bënë koalicion me PDK-n. Ju Në mënyrë të njashme keni vendosë me e prish. Nuk mund është ti me vendosë sot me e prish një koalicion e me thonë nesa hajde prapë. Cilla është logjika? Është demokratike, Arben. So është ishtë demokratike? Unë zdu me kohë më nuk mundi më thirë asë një, asë ju, asë vendosja. Që që këtore thona... Asë ju, asë vendosja në faktorizim lisë sërpska nëse ju i qitë një vijat kuqe subjekteve shqiptare. Onë në tjetër, i keni lu natë e ditë edhe natën e fundit keni bo për pjekje mu bo bashkë me bo numra së keni mujtë. Kur kush nuk po qëtë vijat kuqe? Arben, atë në tutë natën e fundit me bo marveshë nuk arretë. Me PDK-n, me qeverisje, me ndojmë se është e pa frushme për dhambit. Me dhe ne nuk e përkrojmë. Vetëm me zotin Mustafa Kriminisë të ishe bashkë me mund. Sot kishë kur bashkë, nëse kishë ndodhë që kjo. Po kushti i vetëm, unë nuk e... Sikuri, unë di që po shka vendim, si një pajtu me vetë vendosje? Unë e di që ka një vendim... Se pajtu me vetë vendosje? Që ka një vendim që është marë para dy mujve. Po, vesë të kalëzëj. Ka një vendim që është marë para dy mujve. Në kryesinë e Lidhjes Demokratike të Kosovës, në grupin parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, dhe në këshillin e përgjithshëm të Lidhjes Demokratike të Kosovës, që bëjmë koalicion me gjithë përveç me Partinë Demokratike të Kosovës. Ky është vendim. Dhe ti po më thu që DDK-ja kushon me PDK-n, unë nuk e kam këtë informacion. Pse nuk arrit? Me këto vendime. Kena kurreshti me dëgju. Me vetë vendosjen. Se dy partin e... Po, ma se vesh po më pyt. Sepse ju nuk e keni lider ka në Veselin, që e tërheq pozitën e vetë më thonë pëjtëpari. Po, am kalzove, am pyte, që po të kalzoj. Me vetë vendosjen, asë nuk është dashë me njësë bisedat, sepse nga aspekti kushtetus, ju është dashë me jazëru drejtën e juve, pastaj vetë vendosja me njësë. Nismen për me formu koalicionin. Se unë nisë negociatat natën. Jo, e keni marrë vesh që u bo marrë vesh që apinu. Jo, ka dy mujë që diskutohet. Jo, për besh, Gromja ka qenë orat 18. Vesti minut, koalicionin natës e ka pasë të takime për të vendosja ka të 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 për të akordu veprimet dhe për të afru programet. Ka dy mujë që të akord. Por nuk ka koalicion zyrtar, se të nuk mundet në vendosja, ju ka akuzuar se në dëkërës ka se në kashë. Këta se këmi leon gjohë, pa e thonë dhe këta në edhe. Oshë qështë tjetër, ka pas diskutime dhe vullnet. Diskutime dhe vullnet. Një pjesë e LDK-së sa shapur dhëtë me thonë, nuk kam pranu. Në bisedime kanë folë diçka tjetër, publikisht kanë dalë diçka tjetër. Ne nuk kemi dalë publikisht asë njerë me akuzu. Teri sa kanë dalë, kanë të përue. Ne kemi bo përpjeki. Mirë, por rëni, edhe mandej u dashtë me i tërgu që nuk shkonë kështë. Por nuk është kjo problemi. Bisedime bëjmë diçka tjetër. Problemi kryesor është që nuk ka pas mundësime u bo një koalicion, sepse këta në basë interpretimit, vendimit gjukatës, këta e kam pas drejt me provu të parë. Kur këta e përfundojnë, kur këta e përfundojnë dhe dështojnë, pasaj në vjerovanë. Ju po thoni se nëse, hipotetikisht, dështojnë, zotë Jaradina, herën e parë, kur kush nuk e ka më bashkë, duhet me përvuna, na duhet me përvuna e më bashkë. Nëse këta, ditën e rështu nëse djen, kur do të përshuhet, kush ka më huë? Kush ka më huë? Pani, në njërë,
shumë dëmshme, ka zvarrit 3 muaj, çështjen e çet procedurë. Çet procedurë. 6 muaj e kemi. Na ju kemi thonë. Çdo kohë në botë ndodh kjo. Eni çitni numrat, bëni numrat. Tash të bëjnë ani reformën zgjedhore, e bëjnë ani mundësi tjetër, sepse kjo do të ndodh prap edhe në zgjedhjet e ardhshme, nuk e ndrojnë. Do të bën përpjekje gjithmonë, domethënë me ndryshuar edhe këtë koalicioni i 24 partive. Zgjedhore edhe kreta. Vetëm kur nuk do të nuk do të jeni çash toleranci mirë shumë pozita për interesin. Koalicioni i 24 partive nuk arrin. Toleranca mos ka toleranca interesi kompani. Ditën e dielë në procesin votimit. Me zgjedh qeverinë. Një të ngjoa dhonë me ndonjë moni relative janë. Moni mos ishte nikto. Do zgjedh qeverinë. Ne jemi për çështje praktike, pragmatike. 14 për një. Se si ato. Po flasim për hipotezë. Po mirë, vetëm ta dëgjojmë. Po su ndëgjua, besoj shikuesi se kanë dëgjuar, do tani. Ishte zoti Goshi tha do të ishte mirë në opozitë me kalu PDK, domthonë është mendimi i tij. Po, është politik. Po, por unë kam një mendim, e kam një mendim tjetër që mendoj që LDK-ja ka gabu që s'është bërë partner në këtë qeverinë që realisht do të zgjidhet ditën e shtunë. Sepse LDK ka bërë koalicion me PDK, ndërsa nuk ka pranu me qenë partner ose në koalicion me zotin Haradinaj. Me qenë se ju i një parti që thirri në vlirat e Ibrahim Rrgovës, edhe në Rrgovizëm, atëherë po du me e këthy në dymje... Qa ka të bëj kjo me... Keni mujt me hi në interes shtetit edhe këtë tjerë në koalicion në qeverin që ka me drejtu Ramush Haradinaj. Për diri sa keni hi me PDK. Pse tash pse si shte penges PDK-ja ma herët kur keni hi në koalicion? Ka qenë penges gjithmonë. Po pse ni? Ka hi, ka vendos, strukturat e LDK-s kanë vendos, kryetari i LDK-s ka vendos me hi. Po tash strukturat e LDK-s... Veç tash apo prit përgjizda. Për diri sa strukturat e LDK-s kanë vendos me hi. Për kundë rezistencës të theksumit edhe të deputetve të LDK-s. Për mos bomin e koalicionit tjilë, LDK-ja ka hy dhe ka ndërtu një koalicion bashkë qeverisë 2 vjetë të gjysh. Së ka pasë gjithë keqë e Albanaja? Së po thomë gjithë, gjithë, e keqë e mirë është tjetër vlerësim. Na po flasim për fakte. Për dëvish, nuk dhe kjo koalicion, kjo koalicion, i ndërtum, është prish në mënyrët njanshme nga PDK-ja duke bashkëpunu me opozitën atëhershme përfshirë të vendosje në AKE nismën e tjetë. Pra, ka ndodhë këtë fakt. Dhe si rezultat i kësaj, LDK-ja ka marrë vendim në strukturat e veta, që me PDK-n nuk hynë për një kohë caktuar. Pa e opozitën e kryeministrit. Një vendim tjilë e këtë një pasë në maherë. Ska pasë hiq. Të njëti një prishë me vendosin për të njëti. Të trija strukturat, aso diskutu për anë. Aso diskutu për anë. Si njëtë një të raporte. Të trija strukturat, me dhe amësit të DKS. Kam vendosin se nuk ka koalicion me PDK. Jo dhe në fushat, dhe në këtë dhoni jo me PDK. Zoti Veseli, po kandidu për kryeministër, nuk ka, zhja ka në qënë, zotë të Radinaj. Kjo është fakti për cilë mund të flasë. Ajo në morë vesh, asë kanë mujtë, ajo është një fakt për cilë mund të flasë. Po këta se një në morë vesh. Atër ka morë vendim për me hinë është. Ta shka morë mësë një. Në honë njën, qështit ndryshme, po flasim për situatat ndryshme, në këto rëthona, po flasim për moralitetin e angazhimit politik, dhe besueshmërisë reciproke, besueshmëria reciproke, mes njerëzve LDK që besojnë që mundet me u qeverisë me PDK-n, dhe njerëzve PDK që donë me u qeverisë me LDK-n, është thyë me veprimin që kam bo. Dhe ka fitu fryma në LDK që nuk duhet me bo koalicion me PDK-n, duke morë parasysh të gjitha të shkumen 20 vjeqare të raporteve mes njerëzve dominant në politike në PDK-s dhe politikave të LDK-s. Pra jemi në situata ku ka një histori kjo ngjarje dhe ka një pasojë. Dhe kjo është pasoja. Dhe sot kemi një situatë shumë të brisht politike e cila reflektohet në kuvend dhe jashtë kuvendit. Të shohim më vonë, është kjo situatë përveç parimit me kohë. Po paraqitoj unë. Po thonë se keni 62 deputet. Kush jos po paraqitoj? Po vlerësoj faktet. 62 deputet. Dhe po vlerësoj. Dhe po vlerësoj që me 62 deputet, duke llogarit kompozicionin e këtyre 62 deputetëve, si kompozicionin politik, si kompozicionin politik dhe kompozicionin etnik, është shumë e vështirë me qeverisë. Është absurde që një partije me 3 deputet mi adhon 5 ministra, 7 zëvendës ministra e tjere tjere, presidentin e tjere. Këto janë qështje... është vlerësim politik tash janë. Subjekte që i kanë mendu. Është absurde që një partije mi avon për shambull ministrinë e bujqësisë, një partije cila nuk ka të bëj
ju e dini që 60% 65% e popullsisë së Kosovës jeton në fshat. Dhe ja japni ministrinë e bujqësisë me drejtu në parti e cila është lista serbe e cila nuk ka lidhje me këtë realitet. Jo, ja, jo ka konflikt drejt për drejt interesi. Jo s'ka lidhje me këtë realitet qeverisë. Ajo do të thotë bujqësinë e Kosovës për me importuar prej Serbisë. Po jo këtë temë që kam me diskutuar ku vënë. Jo, këtë temë që do të flasim ku vënë. Temat kur Zoti Aradina ta propozoi qeverinë dhe programin e vet, këtu na kemu kop. Po sigurisht, po s'ka lidhje. Por të sa ne kemi pas debate shnosha që kanë argumente. Këto janë temat që na kemi pas, dhe na nuk punën. Nuk kemi marrë kontë me vendim atë do të jeni në seancën e radhës, pra thirrur si lëvizje vetë. Ne nuk kemi arsye me mungu prej seancave. Ne kemi lëshu mënyrë demonstrative seancën kur ka dalë në foltore Zoti Vesel. Këtë në regullë, ne jemi konë kundër pe fillimit. Po që tunën do t'jemi atë? Jo, ne do t'jemi në gjdo seancë të Kuvendit Republikës Kosovës. Kjo është detyra jonë. Jo, është ndryshim pozitiv. Jo, është ndryshim pozitiv, edhe me nëse nëse këto veprime i bani është mirë. Jo, zoti Selmanaj. Po të kalon mos falni kështu zoti. Mos falni me kategori morale që smuni me i dëshmue. Po falni për fakte. Po në seancën e sotme. Zoti Selmanaj. Në seancën e sotme jo keni lëshuar sallën. Zoti Selmanaj, falni për fakte. Ne e kemi lëshuar seancën si akt moral i lehtëshëm i njohur me ligjet e Kosovës edhe nuk ka kurrë gjë. Amorale, jo normale, simbolik edhe të keqe. Politike, bre? Ato se dënon ligji. Pse po thoni, pse po hynin në sërnisht kur smoni me hec? Çka ka të keqe? E kemi lëshu, kemi thonë, ne nuk e pranojmë. Çka ka të mirë që kemi lëshu sallën? Po, ajo është çështje jonja. Cili është mesazhi? Po, është dorë. Edhe mesazhi është që nuk e pranojmë një njeri për cilin mendojmë se nuk përfaqëson unitetin e Kuvendit Republikës Kosovës. Jo, po, është kategori zgjedhur. Edhe kjo është kategori morale. Tash diskutosh, është parlamentari zgjedhur me vota të deputetëve. Po, na Po na jena funksa politike që vendosëm kushme qenë kretarë. Po nëse ne mendojmë edhe veprëm, s'ka po t'kesh. Ju po t'kesh. Ju po t'kesh drejt me përdor kategori morale. Jo, na po t'kesh. Ne po t'kesh edhe po veprëm. Zote Veseli është një kvalit që shka shume qenë kretarë. Ju, ju mendojnë. A e kemi zxell. A e kemi zxell. Qka po t'kesh. Jo, s'ka po t'kesh. O kry procedur. Se nuk i prano në që ju i transformu edhe kemi fillu me reflektu pozitiv. Na pe vlerësojnë ato. Vlerësimi politik. Në seancë ne do t'jemi edhe ne aty ka qenë vlerësim politik. Aty ka qenë vlerësim politik i refuzimit, të ndëgjimit, kërimi, kërësim politik. Do t'jemi në seancë se do t'u dhejsin nga Zoti Veseli. Pa tjetër, që qështë është apranohet Zoti Veseli si kryetari kuvendit dhe ndëgjohet Zoti Veseli të majtë janimi politikin kuvendit. Kryetari kuvendit. Na nuk e kemi mund. Nuk e kontestojmë. Po ne nuk po kontestojmë zgjedhjen e tij. Fjalimin inaugurues. Po refuzojmë të dëgjojmë diskutimin e tij. Si refuzojmë? Kjo është pse është edhe politik, edhe estetik është i nevojshëm. Në dëgjonin media. Kujo? Po shumë. Kish tani një aspekt vetë kurtishi, po si kompliment. Unë e kompon një ndryshim në çësien ndaj politikave të reja në Kosovë të subjektit dhe vendosje. Nëse nuk gaboj, do të thonë asnjëherë nuk e kompon një bashkëpunim më të mirë me ndërkombëtar, do të thonë keni ndryshuar në aspektin e qasjes ndaj politikave. Jo, jo, po mendoj, a është e vërtet që ju keni me fillu? Faleminderit zonja Izma, po ju se njitni atë teren. E kom po nga jashtë. Jo, po opinioni ka ndryshuar që ju keni fillu me ndryshu. Edhe ju vetë po thoni që do të jeni apo. Kontaktet vazhdueshme me ndërkombëtar. Po keni pas. Jo, ka pas. Ka pas. Edhe mi, aspekti tjetër... Ne nuk e bëjmë me kap librat Habermasit, edhe mi ju tregu tjerë në Facebook. Unë e kam pas profesor Habermasit, por librat e ti nuk i marrë me qitë shto. Nuk i marrë. Unë e vetëm po shpresoj, që ju keni me ndryshu dhe qasjen, edhe do të kena një konstruktivitet si opozit. Na jemi lëvizje... Fjesht nuk kam u frigu me një, se kam gjunë vedi, kushe dhe gaz dhe cjatë. Ne jemi lëvizje e majt, socialdemokratike, që vazhdimisht, ndryshon. Si jeni më vazhdimisht, jo jemi. Jo, ne jemi lëvizje politike. Na jemi lëvizje politike. Po jeni parti tash, nuk jeni më lëvizje. Jo, asnjë rol. Jo ka rol shumë. Po koncepti ndryshon lutem. A dini se na është arsyeja? Po. Se po falni? Për çfarë na është ju? Po më intereson sepse çka ka lidhje? Ju e keni pas konceptin që nuk do të heni si si parti politike sepse keni interesin mbi parti politike. Jemi regjistruar. Jo, jo, jo. Tash keni ndryshuar. Ne kemi thënë ne jemi lëvizje politike edhe ende jemi lëvizje politike. A je parti politike? Na veç mund të themi. Nuk ka të keq sepse nuk e pranon ai çfarë politike, partia politike më e madhe në Kosovë që i ka fitu zgjedhjet në Maçeshol, nëse dani me ditë. Po pse subojshi pra kryetarin e kuvendit i kishi fituar? Jo, ky fakt është ai që mundon juve. S'ka tjetër fakt.
Ne jemi partia më e madhe politike. Ja, na kemi materializuar. Që kemi fituar zgjedhjet 11 qershorë. Ju jeni rrit, po keni fituar. E keni gabim zoti Kurteshi. Ju duhet pajtoni. Po ju se su pajtu që na edhe. E patë mandatarin edhe sot e zgjedhëm. Së dult, nuk ju pajtut me faktin që fitues apo DK-ja. Po çka jeni fituar? Jo, po çka jeni fituar? Ju po thoni jena fitues, po nuk keni fituar. Jo, duket e shtërëm atë bisedë. Apo do nuk thyet. Jo, rregull. Po thoni jena fitues. A jeni fitues ju apo jemi ne? Kush është fitues? Ne jemi fitues të zgjedhjeve. Të një më qërshore, morale? Kemi një rritje 100%. Jo, një rritje 100%. Po tash po këtë në sens, mas i po dani me diskutu këtë tem. Nëse po dani esensën. Po të kishë i fitu, sot kishë... Edhe po i presim... E kishë i kiru institucionet. Edhe po i menzi po i presim zjetë, 22 tetorit, këto me vërtetua dhe njerë më rritë, edhe mi të regue partijës. Ska ku gjithë keqe, vesh le të botë më njërë shnosh demokratike. Sistemi në Kosovë, dhe rezultati nuk nxerr fitues. Ka nxerr një koalicion të parin, që është koalicioni juve. Po. Edhe si jo mohon kërkush. Më i mohi fitues. Fitues nuk ka, sepse fitues konsiderohet ai që ka që arrit në drejtën për formimin e institucioneve. I pari me drejtë të propozimit. Po de? Po ka fitues. Nëse rritësh 100%. Po, ai është ndërsim. Mas anë flasim për vlerësimin subjektiv. Ato flasin për vlerësimin subjektiv. Vetvendosja nga vlerësimi vet subjektiv. Thotë që na kemi fituar se jemi rritë. A nuk është fitore? Ju nga vlerësimi ju thoni edhe na se kemi pas 36 e kemi bërë 39, se kemi marrë 24 skalidje. Edhe na nga këndvështrimi jonë thonë që me gjitha ata na prej 30-ve 29 që aty jemi, shu që këtë dalin fitus nga këndvështrimi vetë. Por, realiteti është realiteti është që gjendja politike në vend gjendja politike në vend është Kualitative, fragile. Do të thonë numrat janë për ju të matshëm. 32 deputet nuk janë të matshëm. Nëse thu kualitative, po kualitative çush është e matshme? Nuk janë, a nuk i matesh politik me kualitet? Jo, unë komendu matematikë kom suçi pe 16 dhe kërcimi pe 16 në 32 100%. Jo është i matshëm. Kurse kualitet do të thonë tregon se kanë dhënë votën për ndryshim. Njerëzve që kanë thonë ne duam ndryshim. Megjithatë akoma e pamjaftueshëm. Ha? Jo, pa mjaftueshme. Për me vë propozimin, po ne të do ta dallojmë. E drejta e morë me propozimin. Çka po del si konkluzion është se situata është shumë fragile. Po, shumë. Edhe shumë vështirë që vërejshme situata politike në Kosovë për vitet të ardhme. Po çi nevojitë të bëjmë kërkon kërkon konsensus politik. Ne kemi mës paku. Dhe vendimarrja në kuvend e partnerëve të koalicionit, nëse e bojnë qeverinë ditët e vjetër, do të jetë shumë e vështirë. Ky është konkluzioni, pra, që kemi një situatë politike fragile, që e cila do të ketë pasoja për vitet në vazhdim, dhe partnerët e koalicionit do të kenë jashtëzakonisht vështirë vendimarrjen në kuvend. Nuk mendoj, edhe s'ki nevoj me u shqetësu për numra, sepse kjo qeveri ka me qenë stabile. Okay. Sot e vërtetu me 62 vota. Mos bëj gare tash timas i fuforme këtë gjë. S'ki nevojë mos shqetësu. 3 muaj ditë s'keni mujt mi bë 61 DPT sall. Por mos bëni ai gare. Jo, tash i kam bë. Nuk i lat me votuar vend. Fala. Na di. Kush e nali kanë mos. Presionin e njerëzve që sa nuk kush ka presionin. Çka ka presion? Jam shantazhuar. Kush jam mur ku i lidhur? Kjo është kjo është gjë. Kush ka shantazhuar? Dikush i ka licencuar apo se deri. Jo, jo, jo. Çeveria ka pasur bos, mos e di, mos e di. Ka shkuar, nuk ka shkuar. Jo, një herë ka qenë ajo. Prej panit ka pasur presion edhe shantazh. Po i tjerë s'ka pasur. Pse shantazh? Ku keni dëgjuar? Ku keni dëgjuar që vetvendosja ka shkuar e ka lutur në deputet? Ku keni dëgjuar? Nuk ka presion ajo. Vetëm një rast më jep. Po nuk ka presion, nëse ja, ja, presion. Çu sot. E keni votuar atë apo? Lobimi në demokraci. Mos janë zerni. Është proces normal, nuk është presion. Ne njohim presionin si proces që disa vite me forma të ndryshme të ndryshimeve të rrezikshme, ambasador, terminale të ndryshme, privilegje të ndryshme. Po dhuna zoti Kurteshi, mos e thuash se ka të ndryshme. A themi te vrasit? Te dhuna në kuvend. Jo, themi te vrasit. Mirë, po hajde te rrojet po kthehemi, po kthehemi edhe te rrojet. Hajde kthehemi te rrojet. Jo, edhe te rrojet kthehemi. Ajo është një pjesë e dhunës. Prej vitit 1999 deri në vitin 2016 me qindra njerëz janë vrarë në Kosovë. Pse s'keni folë ku keni qenë avokati popullit? Po na kemi gabu që ju kemi votu ju, ja u kemi besu këto. Kur se ke thoni fjallë për këtë aspekt? Pse se thoi që këtë fjallë kur s'ke qenë politik? Lutem, a? Kur njerë të kom përcilë? A keni ndëgjua? Zoti Kurteshi të kom votu. Të kom votu për vend se kom besu të ti. Edhe qka për qka? Tash, apë do më këtë avokati popullit? Po, këtë e avokati. Ajde, këtë e avokati. E din, kom. Asnjëherë, nas të një rrethon, nuk e kam dëgjuar që të ka shqetësu ky fakt. Krejt çështjet,
që ka pas drejt me i përmend, avokati popullit ka përmend në kuvent, në kuvent, aty jo ka thonishi, edhe kjo ka qenë... Edhe jashtë në forumin ndërkombëtare ku ju e keni quaj imazhin e keq Kosovës fatkeqësisht. Ju, zoti Kurteshi, e keni bërë këtë. Kjo është turpshme shka po thoni. E turpshme shka po thoni jo. Në kuvent Kosovës e keni marrë raportin e avokatit popullit që ju ka thonë juve këto shkelje i keni bërë. Kjo ka qenë arsyeja e PDK-s që i ka ndërprerë rrogat e avokatit edhe të zëvendësve. E të jashtë? Njërë kriminale. Edhe kjo ka qenë arsyeja që Krye Prokurori Prishtinës, vetëm një orë, masi e kam dorëzu mandatin, Krye Prokurori i Prokurorisë Prishtinës, i shtymë nga PDK-ja, nga një saktum, ka arë ma ka pru ftesën për intervjistë policore të shtëpia. Vetëm një orë, do më këta kriminelle, ta kriminelle kanë ka ftetin, edhe autoritetin mi përdorë, kur nuk i keni përdorë, asë njëherë. Krejt i keni ndëgjuar, krejt raportet për 6 vjetë, për 6 vjetë i keni krejt raportet, keni shumë dhe informacionet pasakta, merëni, ledzoni, bi institucionet e shtetit, ju e keni dëmtu institucionet e shtetit, jo, s'ka qenë mandat, ju keni dhoni informatat pasakta, ju, për krejt vrasit, që i kemi pas mandat, i kemi problem, krejt raportet, janë të shkrume, ajo është e zez në bar, ne, në institucionet ndërkombëtare, nuk kemi shkue, nuk kemi shkue, kur me thonë, kundë institucionet shkosovës, ne kemi thonë, institucionet e Kosovës janë kopëra, janë të kopëra, janë kriminale. Po? Institucionet e Kosovës. Sa keni dëshmu, po kjo fjallë është me ronë. Janë kriminale. Jo, janë kriminale. Se s'keni dëshmu? Jo, jo, kemi dëshmu. Po ke pas autoritet? Jo, ne kemi thonë. Ku keni thonë? Ne kemi thonë, kërë prokurori, i prokurorisë, themelore të Prishtinës, është kriminal. Mirë. Po çka po dëmë? Regullosh, ju po fërni për vrasje. Drejtori për gjithë shumë i policisë, Kosovës është kriminal. Se i vendosur, ha? A, i kemi thonë sa dush. Me qindra herë, me qindra herë. Javë kemi e thonë, javë kemi e thonë. Se si avokati popullit apo tash është? Edhe si avokati popullit edhe tash. Vesh nëse i ki thonë në mënyrë ilegale, nuk e ki thonë publikisht kur asnjë. Unë në mënyrë ilegale do të thonë. Thonë për media. Ju falenderoj shumë. Ky personalizim bjen poshtë pe juve. Si e keni atë mundësi? Kurse zoti Selmana e din për çka kom pas mandat ajo më angazhu se kom pas raste konkrete. Por do të mund të kemi ndonjë diskutim tjetër për rolin e avokatit popullit. Ju falenderoj sot ishit. Sot ishit pra përfaqësues të subjekteve tuaja politike të përfaqësuara në kuvend. Ju falenderoj shumë për kontributin në emision. Faleminderit për ftesën. Ky emision mbështetet nga Birapea, ProCredit Bank, Eurokoha, Alba Ceramika, Bini, Girafa 50 dhe Perutnina Ptuj.